Tekniku italian tashmë me nënshtetësi shqiptare i kombëtares ton Gianni De Biasi, pa kohë para sfidës së radhës së Mermenin, ka zgjedhur të lutet në kish. A një report sjell fotot e momenteve kur timonieri i kuqezinëve De Biasi merr pjesë në meshën e së dielës në kishën Shëmpiu i 10 në qytetin Elbasanit. Pasi ka mbaruar mesha, trajneri është nisur drejt të lojtarëve të ekipit kombëtar për t'i dhënë porositë fundit para sfidës me Armenin. Sa ka që vetëm 2 ditë më parë 13 futbollistë kombëtares kuqeziu falën në xhami në qytetin bregetar të Durrësit, ku ndodheshin për seancën stërvitore. Në këtë foto duken dhe lojtarët kuqezi të cilët falen në xhami dhe më pas nuk kursehen të ruajnë një kujtim me myftiun e këtij objekti kulti. Këto veprime të lojtarëve dhe drejtuesve të kombëtares janë tregues se harmonia fetare vijon të mbetet një vlerë e shtuar e kombit ton, të cilën e përqafojnë lehtësisht dhe ata që duan të ndjehen shqiptar në çdo drejtim.